Përshëndetje të dashur shikues, mirë se po takohemi edhe sot në kuadër të programit të pasdites këtu në DTV. Tashmë jeni mësuar të na shihni çdo ditë nga e hëna në të premten duke filluar nga ora 16. Do të shtjellojmë shumë tema të ndryshme dhe materiale të ndryshme të cilat do t'ju sjellim para jush. Fillimisht ju ftoj ta ndiqni një klip të vogël e që ka të bëjë me temën që do ta shtjellojmë sot. Agjencia për Barazinë Gjinore falenderon gratë të cilat me çmimet që u nderuan në nivel ndërkombëtar promovuan vlerat e Republikës së Kosovës. Çmimi gruaja e guximshme paraqet njohje ndërkombëtare për më shumë. Ky çmim konfirmon angazhimin tim 20 vjeçar në fushën për promovimin e të drejtave të grave të mbjetura nga dhuna seksuale, por edhe burrave, rehabilitimin e tyre dhe është një stimul për të vazhduar tutje kauzën tonë për çasjen e drejtësi. Në konferencën ndërkombëtare vjetore të organizuar nga Asociacionin Ndërkombëtar i Grave Police, pata nderin dhe kënaqësinë të nderohem me çmimin prestigjioz ndërkombëtar të leadershipit. Pranimi i këtij çmimi nga ky asociacion e konsideroj se nderoj jo vetëm mua, po edhe vendin tim, policinë e Kosovës dhe mbi të gjithat gruan kosovare. Çdo çmim ndërkombëtar apo mirënjohje shumë e mirëseardhëm për çdo artist, sidomos kur ai çmim vjen në një moment kur ti si artist e ke kalu një jetë, një histori, një historie, një vështërsi të madhe në për cilën ke kalu. Prandaj, po shfrytëzoj rastin që këtë vlerësim, këtë mirënjohje, të pa dedikoj gjitha vajzave të cilat e ka një ëndër, që të mos ndalin e të mos dorëzohen për ëndrat e tyreve. Nëse duhen të mirën me një profesion i cili nuk është i lehtë as pak, duhet ta din që mund të arrin suksese. Se cilën herë kur kom fitu ndaj shpërblemi, qarë sa jo ngëzu në njëjtën kodi, që kom pas dhe një ndjenë pak qudetshme, sepse shoqnia të na si gru të rrit gjatë gjithë kohës, bënd shmas me ta tregu vendin ku e ke e vendi si gru në shoqni kosovare, fatkërsisht është në kuzhinë, me rritë fmi. Kështu që saherë që kom fitu shmem, gjithë mon jo ngëzu, që mund kom thonë në regullë, se pas nga gabu profesionin, okej okay, është. Kisha pas qef që në tapëmën, gratë tjera, kur mës me uni fajtore që po bojnë naj pun tjetër përveç punës të nanës apo të grusë, kështu që veç me punu më knasë. Ishte ky klipi që e pa që ku e së ndëruar dhe që paralajmëron temën e sotit. Javën që lanë pas janë bajtur shumë aktivitetet të ndryshme që në fokus kanë pasur parandalimin e dhunës në familje. Për të biseduar më shumë rreth këtyre aktiviteteve, tëftuar kam Arjeta Maka e cila na vjen nga organizata jo qeveritare Gruaja Hyjnore, si dhe aktorin Qëndrim Kçiku, i cili është regjisor dhe skenarist i shfaqjes Drejt Paqes. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Përshëndetje, miste ju gjatën, faleminderit për edhe juve për kohën. Të fillojmë me juve, Arjeta, pasi që ju e keni marrë iniciatore dhe jeni në krye të Gruas Hyjnore. Të flasim rreth këtyre aktiviteteve që mbajtur 16 ditët e aktivizimit. Po, faleminderit që Gruaja Hyjnore në bashkëpunim me komunën që ka qenë në hapur thirrja publike, ne kemi aplikuar me projekt së bashku me qëndrimin, për 16 ditët e aktivizimit kundër dhunës në baza gjinore. Ne kemi fitu projektin për komunës Gjilanit në bashkëpunim po ashtu me UN Women. Aktivitetet që janë para pa të zhvilluar brenda 16 ditëve kanë pas fokus në ngritjen e vedijes së qytetare për paradalimin e dhunës në familje. Ne jemi fokusu me bashkëpunu në njërë mënëtare me nëzënsit e shkollave të mesme të Gjilanit, të rëzpërgatitjes së shfaqes, po ashtu e kemi para pare dhe një ekspozit. Po filloj për përmendi aktivitetit që i kena fillu për datës 25, përveç para pregatitjev që i kena pas, takimeve,
ne kemi fillu datën 25, kemi vendizjen e qirimit, 104 qirimi kemi ndezur në nderim të viktimave të femrave shqiptare, të cilët janë vrarë nga pashorët e tyre, pikërisht për ndarjen e tyre, divorcin që nuk i kanë përballu dhe pranu ndarjen nga pashorët e tyre. Kemi ndëru viktimat pasi që ato kanë qenë pasi që ato janë qenë të atakuar dhe të vrara nga burra, kemi fillu në ora 19 pastaj me shfaqen, që ka qenë një shfaqe shumë e sukceshme me të rinë të Gjilanas. Po ashtu në me datë 26 në ora 9:30 kemi bërë shpalosin e panës me matën duro busqeshje falë dashuri, kemi bërë shpëndarën e majicave, me motën dhuna nuk është kul, po ashtu një moto tjetër e tila ka të bëj me ngritjen e vidis qytetare, një motë më madhë mjafë do me thënëse, po ashtu kemi përshmëndarin e sholave, kemi përshmëndarin e fjongëve, në bashkëpunim të gjithë këtu në koordinim me zyrën e kryetare dhe institucionet e akter. Po ashtu kena para po dhe një vargë aktivitet e shtirave që jena duke u pregaditur për të mbajtur. Ligjërata do të mbajnë me mekanizmin kundurdhunës në familje, që filloj me datën 4-5 që është, po ashtu në fokus kanë shkollat e mesme të gjithonit. Mekanizmi kundërdhënës ka shprej nga dishmërinës dhe të gjitha këtërët janë përshirë nga zyra e kryetarit, janë antarë nga prokuroria, policia, gjykata, psikolog, qendra për punë sociale, qendra për aftësim profesional, kryesusja, po ashtu na kemi qenë në koordinim me kryesusën e këti grupi që është zyrtarja për barizi gjinore Linda Saliu në Gjilan, në bashkë në një mënë, edhe në datën 18, po ashtu me dhe situatit pa mund të shkollës e mesme në Gjilan, kena para po në ora 18, me datën 10-10 orë, të bëjmë një ekspozit, pikërish që ata me imaginatën e tyre do të shprehin për paqës, titullin e kena drejt paqës, për shka që ne jemi për paqë, jo për dhunë, pasi që familja është e shenjë edhe gruaja është e mili i gjithë shoqërie. Në që se nuk e nderon femnën, atërë nuk bësh edhe një shoqëri edhe një shtet i fort dhe nuk do të jenë të drejta të barabarta, ku rolin kryesor dhe kyç si historikisht edhe në ditët e sotme ka rëndësi të madhe, përshkak se barazia gjinore të regon vlerën dhe kulturën e një kombi. Sigurisht do të shtjellojmë gjitha këto aktivitete njën nga një, dalim të qëndrime. Qëndrim ke qenë skenaristë dhe regjisori kësaj shfaqje, ndoshta është një porosi shumë e mirë që një person i gjinisë mashkullore po i mbrojnë drejtat edhe gjitha këto të grave që janë aktivitetet ndryshme. Më trego pak për shfaqen. Po, gjithsesi, faleminderit, unë kam pasur nderin, do më thonë, në t'jem pjesë e 16 ditët aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore, i cili është një aktivitet i shpallur nga Asamblea e Kombeve të Bashkuara, po thuaj se në tërë botën bën aktivitete ndryshme kundër dhunës me bazë gjinore. Po veçantia e kësaj radhe ka qenë se ne si projekt kemi zgjedhur promovimin e artit pamor tek nxënësit, kemi vendosur që përmes aktiviteteve në mënyrë kulturore, domethënë, duke pasur parasysh se mbas kulturës ose shfaqjeve të ndryshme mund edhe mesazhi të jetë më i qartë edhe vendosimi mund të jetë më i mirë. Për veti kemi bërë shfaqjen shumë mirë, se kemi punuar me të vërtetë me ata nxënësa një kohë gjatë. Ata nxënësa dhe ata talenta gjilanas janë përzgjedhur përmes një audicioni që kemi bërë së bashku me menaxherin Arjeta. Unë i kërkoj falje që të gjithë nuk kemi mundur të pranojmë në projekt duke pasur parasysh karakteret edhe rolet e cilat kanë qenë kësaj radhe. Mirë po, aqë mirë kanë dalë atë natë dhe aqë mirë është prish faqja sa me të vërtet gjithë jemi që ditë. Kemi thyrë gjithashtu edhe shikushmërinë, rekordin e shikushmërisë në teatrë në Gjilan me këtë shfaqje. Përmëndoj kanë dejt njerëz në konë dhe jemi punë shfaqjes që diçka u konë befasi për neve. Edhe kemi kalu shumë mirë. Më njerë të njësit e kemi pas edhe dhe më në shpalosin e panos me motën robus që ishe falë dashuri. Kjo moto është përzgjedhë nga nxënësit e kam mënduar një kohë gjatë edhe kemi mëndu që është pak ma pajësore edhe kemi arme një thalje pak ma të butë, jo se kur qëra erë stop dhunës dhe i nalodh pak për i do. Kemi të dash diqka, po me ndiku pak ma pozitivisht, ajo është. Kurse ka dhe shumë aktivitete tjera, si që për cekje e Arjeta kemi edhe ligjëratat në përshkollat e mesme me antarët e mekanizmit nga zyra e kryetarit, me policin e me gjithë, po e rëndësia është që e kemi edhe një ekspozit,
e përgatitur nga shkolla e mesme e artit pamor që funksionon s'di sa dhe aty ka talenta shumë të mirë që vizatojnë mirë dhe ja kemi mundësu një ekspozisë. Më të vërtetë arti është diçka që duhet shihet edhe duhet kemi kujdes gjithmonë çdo qytet, çdo edhe krye qyteti, po gjitha qytetet të japin rëndësi talentave, sepse ata talenta e kanë një dhunti dhe ajo dhunti duhet shihet. Edhe nëse ai talent, atë energji nuk e shfrytëzon në drejtimin e vet, me siguri që mund ta shfrytëzojë për gjëra negative, kështu që është një shumë e mirë komuna Gjilani që na ka mbështetur, po edhe që ka mbështetur këtë projekt. Edhe besoj që edhe komuna e Gjilanit do të na mbështesë rradhas disë, nuk është hera e parë që mirë në mësi artist me talentat e Gjilanit, është projekti 6 apo i 7, po kësaj radhe kemi ardhëm kuadër ta dhe këti projekti 16 dita aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore. Unë i ftoj të gjithë sot në reprizë, me 30 orë të jenë të praneshëm në shtëpinë e rini, sepse e kemi vetëm edhe një reprizë shfaqës për momentin. Pas taj dhe të zhvillojmë edhe me aktivitetit tjera, e kemi edhe ekspozitën që e cek, i cila fillon në 10 orë, në ditën ndërkombëtareve të drejtave të njerëzit, bëhet edhe përmbyllja e aktiviteteve tona, me mesazh që dhuna është shkelet e drejtave të njerëzit. Dhe kështu që i ftoj të gjithë që të jenë pjesë aktiviteteve tona, jemi munduar që bajagit kemi një aktivitet ma serios kësaj radhe me Arjetën së bashku, mirë është të bëshku. Të regonin që është kalin në bashkëpunimi mes juve dëve, është projekti juve, po është jeni të e bo bashk, apo që është keni orderi në finalizimin e gjithë këtyre? Ne me Arjetën njifëm edhe me herët, se jemi edhe si vullnetar ndryshëm në aktivitetet ndryshme të komunës, të organizatat e qeveritare kemi përnu edhe me herët, po falemderoj Arjetën që e ka pas besimin, po gjithashtu edhe shoqata, organizata jo qeveritare, gruaja e njore, e cila na ka mësuar që promovimi i artit pamor të vijë me këtë projekt. Më tregon edhe në kuadrë të organizatës Gruaja Hynore, më tregon pak për aktivitetet tjera që i bënë edhe kur është formu kjo organizatë? Organizata Gruaja Hynore është formu në vitin 2012, drejtoreshë Zoja Iqbale Hajdari, duke falenderu Zojën Iqbale që mu më kaftu të jim pjese edhe jam minjose shumë, përshka aksione si femën kom përfitu shumë nga këto aktivitete dhe qëllimi kryesor ka qenë dhe është i shëqatës avansimi pozitës gruaz në shëqin kosovare, ta ngrizë vedijin e femënës dhe qytetarve pikrisht për drejtat e tyre, ta ngrizë zërin dhe të jetë një zë i fuqishëm bashkare që të luftojnë për drejtat e tona, pasi që janë të garantuara dhe me komenta ndërkomtare, po dhe mi ligjet e aplikushme të Kosovës. Pashtu, shëqata jonë ka pasur një varg aktivitete shtë cilat i ka zhvillu prej vitit 2012. Ka pasur edhe panajirit të ndryshme që cilat i ka organizu, ku gratë me shqitit e tyre ka mbajt vetën sa do pak, ka organizu punëtërin ndryshme për preventimin shëndetsore, për muajin e kancerit të gjirit, pashtu ekspozitët kemi pas me 8 marës, që nga kam pështetë, po ashtu pasi që ne organizata e që Gruaja Hynore është antar i vitit grupit grave të Kosovës, është antare e civikosit dhe në bashkëpunim dhe koordinim me të gjithë nga i kemi fitu projekti dhe i kemi implementu. Ne kemi majtën, po ashtu kemi një bashkëpunim të ngusht me Stremurën Liria, se du të me cekë se pikërisht këj projekt edhe këtu të ardhura nga shfaqja do të shkojnë për Stremurën Liria në Gjilan përshkak se aty gjindet të strehuara që janë të divorcuara dhe që ka pasur dhunë në familje gjendën aty. Në fund të aktiviteteve të gjitha mjetët që janë të ardhë nga kryshoqe i dedikon Liris. Na kena pas me Stremurën Liria në bashkëpunim, gjithmon gratë aty që janë, i kena marë në punëtorin tonë e cila kemi majtë zanatin e rëbaqepsis, përshkak që ato me punimit e tyre, për momentin panajirit nuk janë të ishvillu, përshkak të fundeve që nuk janë të mjaftushme, për në tardhëmën dhe mendojmë që do të fillojnë prap me panajire. Na kemi majtë edhe ligjërata për momentin një të e izbatu, po ashtu një projekt me USAID-in dhe atërëcën për të drejtën të rashikimore, pikrisht me nëzënsit e shkollat të mezë në komunën e Ana Moravës që vjen Gjilan, Kamenice dhe Viti, po ashtu kena mbajt një varë takime, shbi 21 takime të shkollave të Ana Moravës në këto shkolla, kena bëmbi një më takimi me qytetarë debate, po ashtu kemi takimi edhe me datën 5 në Kamenit, edhe me datën 10 në Viti, po ashtu me institucionën dhe me qytetarë për drejtën të rashikimore.
për shkak se është edhe një drejtë që i ta kanë me ligj fermës të mbaj pasurinë edhe pasurinë e përbashkët të bashkëshorteve kur të krijojnë. Këtë debat që e keni marrë para disa ditëve me qytetarë ndryshme, pra për gradë e drejta dhe trashëgimisë. Po, dalim që ndrym dashte me shtu diçka kur ke të bisedu kjo Arjeta? Si projekt të dëmëllojnë kësa radhe, dhe isha ta ceki se ne jemi mbështet pak me një shumë solide, dhe më thonë njotë mjaftushme, pasi duke pasur parasysh shkënzimet e mëlaj dhe aktivitet dhe shumë ta që i kemi vërru, po shpresojmë që herën tjetër ketë një mbështetje pak ma serioze, mi po prapë si grup kemi dashur që të hyrat nga bileta. Bileta ka qenë një shumë simbolike, 1 euro, edhe ma ato pare që mbledhen, do t'i dedikojmë strehimores Liria, si që tha Arjeta në Gjilan, do blejmë disa pak ushqimore, disa roba. Jo që, po, edhe për në viti është diçka më atraktive, jo që ndoshta shoqata Liria se më të vërtet ka, abëtin ka fonde që përkrojnë shumë edhe organizat dhe tjera, po mas jemi në kuadër dhunës me bazë gjinore, e kemi pa të arsyshëm që edhe ata tjenë me një farmyre pjese e projekti tonë. Të flasim më shumë edhe për shfaqen që ndrym sot ka markua dhe qysh ndoshta u kanë, ndoshta ajo ideja qysh me qitë kri qatë shfaqen i letër edhe me realizumë ndaj. Po, unë si artist i ri pak a shumë shkruj, ka njerë i kam disa dhe storjet mija që mundohem pak me qenë kreativ, shfaqen më kanë dimu shumë dzanzat, kemi bo pun intenzive, të ndrejten një muj dit e gjys edhe vikendër kemi punu, që veç për medalja dit sa ma mirë. Edhe skenari ka qenë i mirë, po nuk e kam lënë, dhe më thonë skenarin definitivisht qatë skenar që këmë pasën. Më kanë ndihmuar edhe nxënësit, sepse ata problemet dhe dhunën e adoleshencave në përshkolla, si që dinë, ata nuk mund të dija sone. Kështu që kam leju disa ndërhyrje dhe disa ide të nxënësve, mirë po gjithmonë duke ju përshtatur, dhe më thonë skenarit edhe regjistë të cilën e kam punu unë. Edhe personalisht ju më di shumë mirë që ata nxënësa kam punu shumë me një vëllnet të i për të madhë, edhe kemi arrit që publiko, në fund shfaqës, ka qaj. Nuk ka ndalë njerë spektatorit. Kështë motivume ndoshta dhe prej rasteve të vërteta të u pasu? Është një dozë madhe e realitetit, që me të vërtet në veprat mija kam qenë gjithmonë të përderi një dozë realitetin të atër, të cilin e para pëlqej dhe me të vërtet asë me shfaqe profesioniste, se kam përcjellë shumë shfaqe një tentime, nuk kam pa dhe më dhonë publiku me dalë të qaj për teatrit. Edhe kjo ka qenë një sukses shumë i madhë për gjithë ekipën. Që të fundeshe realizimin matë mirën. Ndoshta shfaqet njëhen me emrat, qësh janë kanë këte krejtë këto, edhe kryesoja është qësh me avnu titullin se që ajo ka me metë në mendje. So a ke pas vështirëti, a ke pas dilema për me bo një titull të ilë, drejtë paqës? Pun pas shumë dilema të në drejtën. Mirë po duke u bazu dhe në skenarin që gjithë ata tritë, gjithë ato nxarjet dhe gjithë ato që zhvillona, ata janë në kërkim të paqës. Ata po dhëtë në dhënë edhe gjithë qyshë e Amerika qenë që i ka nejtë shumë mirë shpaqës dhe i ka nejtë gjithë karaktere, skenarit që trilohet në tërse, me të vërtet janë një grupë që pelypin paqën. Shikusit, faktikisht kanë me pasë rasim i pa dhe është këtë shfaqe për mes fotografive që ne i kemi siguru për mes juve. Faleminderit. Arjeta, dalim të debati që i keni bo me qytetarët, gratë të drejta dhe trashëgimisë. Qysh ka ecë debati edhe krejtë kjo organizim që i keni bo? Unë i përmenda më lartë, deri më tani gjithë ka shku në regullë, na synojnë me këto ligjërata që qëllimi jonë është kryesor që ta ngrisin dhe dinë, si që këmë përmandë dhe maherë e disarë, përshka kështë shtritë që ta konë me leqë, diri talë një gjithë qka ka qenë mirë, ka i cë mirë. I përmanda mërë që dhe në kamenicë kena më shku me datën 5-10 ure, me datën 10-10 ure, pikrish debatet i kena majtë në kuadrë të 16 ditëve të aktivizimit, se përshka që ndërlidhe njëra më tjetërën, se përta kështë e shambull përmërësin e vetë femna ekonomike, ose të pak të një hisë që përmendin një atë prunës, si nga ona babajtë, ose pasurin e përbashkë të jetë e përmbarur, dhe ta kështë e më të lejtë ndarjen ose përbaljen nga bashkëshorti, edhe më letë se përshkak që ajo do të më kujdesë edhe për fëmijët, është edhe nënë, ka edhe obligimit familjare, edhe normal që një duhet të fokusohemi pikërisht për avancimin i gruës dhe përmbartin i saj, se një mikrojësor. Ne oje që grajnore kemi qenë edhe pjesë e grupeve punuse të ndryshme në komunën tonë për strategjin e grave që ka qenë, për regulorën e fëmive. Kemi qenë edhe një cus edhe bashkë një cus me shumë organizata qeveritare në Gjilan, se në kemi bashkëpunim me shumë që një civili në Gjilan. Njëri tjetër t'i ndihmojmë shumë në iniciativat të ndryshme.
për shkak se neve na vim koordinimi dhe bashkëpunimi një me tjetër për të mirën e qytetarëve, për ta kriju një shoqëri të ndosh. Se po është gruja e shëndosh, po këtë dhe respektimi i dritave të femrave, atëherë edhe shtohet vlera e kumbit, pasi që jemi në shtylla dhe gjitha proceseve kemi qenë shumë në rasteve dhe prise, edhe ja kemi dalë në banë, edhe urojmë që këto punëtori, ligjerata që kemi mbajtën, të hymë punë që në të ardhmen, generata të reja, të kenë fryt dhënëse, për shkak që dhuna në familje është shumë temi ndishme, edhe për shkak tonë si lloj përqarje në shoqërinë tonë, edhe pa pranueshme është edhe me leqë, e pashtu edhe për punimet edhe debatet e ndryshme ne kemi qenë për pjesëmasë për bugjetimin gjinor, pashtu kemi qenë pjesëmasën e trajnimet ndryshme, monitorimin ndryshme, në monitorimin e vëzhgimit të gjykatave, pashtu kemi qenë gjenal monitorus në prokurimin publik, trajnimet të ndryshme që kanë të bëjnë me konsultimet publike, për të drejtat e njeriut, për ambientin, çdo kohë që ka pas aktivitet në komunën tonë, na kemi qenë pjesë marrë në këto aktivitete, pasi që kemi pa të arsyeshme që ne së bashku du të ndërtojmë shtetin tonë bashkarisht, pasi që na këtu po jetojmë, këtu po veprojmë dhe du të jemi, të kemi qytetari aktive, të jemi aktiv, për shkak që gjeneratat e vija ti mësojmë se për drejtat e tyre, të cilët janë të garantuar me leqë, edhe për drejtat që do të kejnë një jetë më të mirë, një mirëqenje më të mirë, ata do të avokojnë në institucione për ta përkujtuar ata, për të punuar bashkarisht për një jetë më të mirë. Qëndrim, kur jemi këtu të drejtat e shikimis më pronë, kush marë mirë se te që je në mesin tonë, mund është me thënë disa fjallë për këtë? Unë i përgjëzoj për projektin, ka pas lasit jemë disa edhe në takime që kanë zhvilluar për trashëgimin e drejtës kulturore për femën në fakt, për trashëgimin po më pronë, fajmi. Është një iniciative që luar. Me të vërtetë, në bitë gjitha na jemi njerës dhe si mos jemi të barabartë, pa marë parastysh, më thonë atë paragjikimin e gjeni, sepse jemi pak me një mentalitet më të vjetër, disa zona rurale ose më largja, më ndryshe, po qyteti pak a shumë ka filluar adin të vedisot për trashëgimin e pronës, për gruan, edhe mendoj që është një iniciativë shumë e qëlluar edhe shumë e drejtë. Unë i përgjizoj edhe shpresoj që të vazhdojnë, mos ndale se më të vërtet është një iniciativë. E, kur e thët një person e gjinisë mashkullore, ku ka ma mirë se një gjithë t'il. Na të regani pak edhe në rajonin e Gjilanit, sa keni vrejt që mundet me pasë dhunë, si psikike ashtu edhe fizike? Ndoshta keni po volumtime, pasi që veçmime... Po, kemi po volumtime, është ka njerë me statistika, me nëma musën bëqenë. Ndoshta nuk është bashkë po, përgjithsi. Po, përgjithsi, nuk është vetëm Gjilani. Adin, të thëmë e të drejtën, se Gjilani ndoshta me të vërtet kote të fundit është pak ma faqësor, është bo, është këty. Mirë po, gjitha qytetet, krye qytetit, në dhuna është e praneshme. Ka raste shumë të, në të evidentume dhe nga gjykata, ka raste të cilat, në thonë, edhe janë vjetru, endë nuk po arrijën të menagjon ashtu si qëtuhet. Mirë po, ne besojmë që të mundhën primare, për policinë, edhe për gjykatën, do të jetë rastet e dhunës. Se në vërtet dhuna është një gjë shumë serioze, edhe cilë e shkaktojnë pasojat mëja, shkaktojnë devijimin të këtrit, më dhënë trit gjithashtu mund të devijohen kur të kanë edhe ndunë familje, në mund të shku përdori narkotikë ndryshëm, si që po ka shumë raste, tjenë të alkoholizuar ose më keqë, pra ndaj du të kemë shumë kujdesi si policia, si gjithë organet kompetente në zbatimin e ligjit dhe rënet për rastet e dhunës në familje. Kote fundit ka qenë shumë diskutabilje dhe këto paraburgime që përmbanë vetëm një muj paraburgime dhe dhunuës, in fakt, në thojza, polshohet, polirohet. Qëfar, si e sheni këtë dukuri jo? Pa komend. Shpresoj, në komend, si këtu qëka, shpresoj që t'jemi më vetës. I neglijxan, pasi që edhe ligjet e tona ka nevojnë do njerë të amandemtohen, të përmisohen, edhe urojmë që kryeset e këtu bi prave të denohen sa më gjatë, pasi që provat janë, faktet janë, të gjitha argumentet janë që i bjemi një fatë që i bën një
vepër tamam të komplimtuar dhe të pranueshme për me u dënu, ligjet janë, na vetëm duhet me i zbatu. Edhe urojmë që mos të ketë më vrasje nga ky fenomen, për shkak që edhe dëmtohet edhe ana psikike edhe fëmijëve, edhe po na dëmtohet edhe shoqëria. Një porosim mjaft e mirë nga ju dy. Më tregoni tash pas këtij projekti 16 ditë të aktivizimit, do të keni bashkëpunime prapë për diçka tjetër apo do e mbyllni vitën me këtë projekt? Jo, mi falenderojmë donatorët, gjithmonë që i kemi pasën, se pa ata na kishim mujtë me kry këto gjithto aktivitetet e tona deri më tani që i kemi zhvillue. Ne jemi minjas shumë dhe falenderus të gjithve bashkëmitore, nështë janë të shumë të numur mi falenderu, për ju them të gjithve falenderit dhe uroj dhe të bashkëpunimi të vazhdoj. Ne kemi plane tjera për vitin e ashën, sa ti mbarojmë të dy projekte, pas që organizatojnë të një të ngonë të izbatu, jemi të pregadit për projekte tjera. Urojmë që të na kalojnë, të na miratohen, se ne nuk do dalmi për drejta dhe avancimin e pozitës së gruas në shoqëri, sidomos për barazinë gjinore, jo vetëm te femrat, por edhe tek meshkujt, sepse barazia do të jetë e barabartë, atë edhe ligje thot 50-50, edhe na bashkareq do të mi bu ndryshime, jo vetëm femrat, por edhe meshkujt, kanë nevoj me ngrit vidien, dhe urojmë që natyresht të kemi mbështetje që kemi pasë dërim të një dhe bashkëpunimi normal që do të... Ashtu shpesja dhe unë. Qëndrim, pas kësoj shfaqe, e ke kapë një tem që është shumë sociale, kemi vazhdu me tema tila? Unë më së pari nuk do ndalëm me përfaqësimin e talentave, që është një synim e jemi që ka qenë prej diplomimit, edhe në vitin tjetër. Kjo është shumë e mirë me i përkra. Mi përkra talentën, se ndoshtë edhe vetë kam qenë edhe atëherën atë konë time, nuk kam pas përkrajnë e dure dhe diqka të më thonë, më rritë pa një përkraje jo të arsëshme si që do t'jetë. Mirë po, tani jam gjithashtu edhe në bisedime për festivalin barkëmtar Flaka Janari që mbahet në janar. Ndoshta do e menagjoj kësaj radhe edicionin e tretë të filmit Flaka. Jemi në bisedime me drejtoreshën e kulturës, gjithashtu edhe me nën kryetarin e Gjilanit. Besoj që ka me bodi që ka mirë në basi edhe qyteti Gjilanit nuk ka kinema, dhe nuk po dëshirojmë të shuami edicionin e filmit, tjetë bile s'paku prezent këtë vit, deri sa të bëtë, sepse kryetari komunës Lutfi Azili ka premtuar shumë shpejt që do bëtë zgjidhja për një kinema, sepse një qytet pak një vëndë në vërtet është shumë i vartër. Edhe është njërë ndërë qytetet që është ndërështë taj madhe dhe ka nevoj për aktivitetit ndryshmet kulturore dhe ku me imbaj. Pasi që një jemi dhe kry qyteti kulturës dhe të gjitha, a du jemi mundu dhe kësaj here të jemi kampion si gjithmon për aktivitetit kulturore, natyrisht me gjithmon me të gjitha këtërt. Ne unë i falinderuva prapë, më starë edhe një falinderim dhe veçanë që shkonë edhe për drejtoreshën e kulturës, në pasi është femën, është kryesusja, është drejtoria arsimit, është grupi jo formali grave të Kosovës, mi falenderoj të gjithë qytetarët dhe partitë politike, asambleistët dhe gjithë drejtorit që gjendën në Gjilan, policinë, gjukatat, se të këtu aktivitetin e kena realizu në koordinim dhe bashkëpunim me ta. Se pa koordinim e për bashkët për nuk do t'jene dhe rezultatet e dukshme, se gjithmonë ne do të jenë frymëzues për gjeneratat e ardhshme, kur të është qështjet e ndihshme, kur të jenë qështjet madhore, ne duhet të bëmi bashkë për të liftuar të gjitha dukurit negative që në shqetsojnë si shoqëri. E kjo është e mira kur keni përkruaj edhe nga institucionet e ndryshme, sigurisht që projekti e merë kohajet të ndryshme. Unë e veç do të kisha thënë që isha bërë një tjere që për shembol paka shumë zyrkartë të kohajet kulturës, kur të mbështetim do një projekt, sidomos këto aktivitete që kemi pas në atët, paka shumë më vedisu që më të vërtet jenë një kosto e shpenzime dhe shumë e madhe. Shpesha na marjetën nuk kemi kursuja dhe nga vetja kemi dhonë, vishë për medalë në mirë, dhe më dhonë që gjitha aktivitete tona, shpesoj që të ketë një mbështetje ma serioze vitin tjetër, duke pasur rëmsim dhe mesajin. Shpresoj edhe une. Natyrisht një njoj dhe falinderimi shkujnë edhe për mediat lokale në Gjilan, po dhe për media tjera që na kanë ftu në për emisione, na kanë përkra, na kanë bështet, se dhe ata kanë gjithë kohë të jenë pjesë marës, na kanë dëgju, na kanë dyru. Na këtë këto i kemi bu në koordinim për shkak se kena dasht me qenë në shambull për Kosovën, se kërë egzistojnë qështet madhore edhe qështet që janë ndishme, ne bëjmë i bashk dhe i luftojmë bashk dhe du t'i përcilëm generatat e ashme dhe t'i largojmë ato
inatet personale që janë, që mund të jenë, se nuk bën me paragjiku dikun tjetër. Atëherë për fundi, nëse ka mundësi dët një porosi si përfaqësuesi shfaqjes Drejt Paqes, si dhe si përfaqësuesi shoqatës Gruaja Hyjnore. Nësi jemi edhe në kuadër të 16 aktivizimit kundër dhunës në bazë gjyrore, kisha thonë gjithë qytetarëve, në robës qeshje, falë dashni. Unë kisha thënë dhuna nuk është cool. Këto dy përësi shumë mira. Se dikujt për i do këtë shumë moderne, me gritëtërin. Nanën edhe thamë duhet me dashtë, me respektu, me qëmu e jo me zonat dhunën si moderne dikush që po e zen nga disa meshkoj pra të dhe e kemi vendosën dhuna nuk është kula. Atër një falendroj që keni ardhe dhe keni shpalos projektin e ju, ju uroj shumë suksese edhe pse ju me marrë iniciativa tila qdo herë. Faleminderit shumë edhe për ftesën. Pra, shikues të ndëruar, ndo që të bisetën në studio, tani do të shkojmë të ndjekim një material që ka pregatit Erdonit Hebibi dhe ne rikthehemi përsëri në studio.